بسم الله الرحمن الرحيم. Falëndrimet të takojnë Allahut të plot, krijuesit, udhëzuesit dhe mëshiruesit tonë të përgjithshëm. Salavatet dhe selamet për shëndetje tonë të përzemër të jetërgojnë për nga mërën së rëllavar e sëlem, familje së pinë të pasër dhe të respektuar. Të dashur familje, e ndëruara rini, vlezër dhe motra, ju të pranishëm të cilët keni ndarë nga koha e juaj për të ndërtuar dhe për të formësuar diçka që është në esencën dhe në natyrshmërinë e njerëzve. Me siguri se cili prej nesh e kemi dëgjuar shpesher në ligjëratat tona fjalën fitre, kur pejgamberi alayhis salam përmendën se çdo fëmijë i lindur lind me fitre, me natyrshmëri. Këtë natyrshmëri sot është e shumë lehtë për ta kuptuar se çka do të thotë në esencë edhe nga pikpamja gjenetike, edhe nga pikpamja e strukturës së organizmit të njeriut. Dhe ne natyrshmërinë e shohëm edhe në botën e fëmijëve dhe në botën e pleqve. E shohëm edhe në botën e triut, e shohëm edhe në botën e ati me moshtë mesatare. Tubimit, qëllimi i tubimit tonë është pjesërisht për ta kujtu për nga mërime dhe sa të sëmë, esencialisht për ta kuptu ardhje e ti në këtë botë nuk është vetëm për të kujtu, por është për ta kuptu jetën e ti, për arsye se ne nuk kemi mundësi të udhëtojmë në kohë që ta shohim konkretësinë e veprës, personalitetit të ti, mënyrës e si jetojmë. Por të gjithë ne të pranishëm këtu, përmes organizimeve të këtila, përmes tubimeve të ndryshme, përmes sqarimeve, fjalimeve, shpjegimeve që mund të jepen, mund të gjallërojmë misionin e pejgamberit alayhis salam në çdo kohë dhe në çdo një vend. Dhe ajo që kërkohet prej nesh është kjo. Pjesa më e rëndësishme është që besimtari ta kuptojë, të mendoj se pejgamberi alayhis salam nuk ishte as melek që fluturonte, edhe nuk ishte as një njeri i cili nuk mund të kuptohet me konkretësinë e tij. Ishte njeri që ecte mbi kokë. Ju të gjithë e keni kujtuar atë rastin kur dikush kishte ardhur para pejgamberit alayhis salam duke parë madhështinë e personalitetit të tij, ishte dridhur. Apo ishte friksuar. A i tha, mos u frikso, nuk qëndron para ndonjë mbreti, ndonjë pushtetari të madhë, por qëndron për para një njeriu i cili është rrit në mes të shkretirës, apo me qumsht të nanës e ti dhe asgjë për te kësaj. Dhe ajo që atë e ka bërë madhështor dhe të kujtohet dhe të përmendet dhe të gjithë ne në çdo një gjuma lexohet nga hatibët, ata që e mbajnë hutben, lexohet ajeti kuranor të thuhet inna Allahe ve me laike të huju sallu në alen nëbi. Shumë herë jo ndarë për ta kuptu, jo për ta kujtu. Qka do të thotë? Nëse them se Allahu edhe melekët i qojnë salavat për nga merit, nuk është esenca kjo. Por nëse fjallën salavat e kuptojnë si mbështetje, për krapje, qëndrim pranë, atër ka kuptim. Dhe Allahu edhe meleket e mbështetin, e përkrahin, qëndrojnë pranë ti, e gjallërojnë misionin të cilin aje ka bardë mes njerëzve. Por atë arsye e them, sot, se cili njeri në botën dhe në kohën në të cilën ne jetojmë, ka nevoj për ta kuptu për nga mërën e lezatë të samë, më parë. Pastaj, të kujtuarit për mes salavatit është e sevabi më i madhë. Por, të jetësuarit e një praktike të ati është edhe më e madhë. Me siguri, se cili prej nesh e kemi dëgju, sot muslimanët kanë kohë, për kanë nevoj për buzqeshje. A për buzqeshjen, për nga mërë njësam ka thonë, është sadaka, është suneti im. A në buzqeshje, nëse e shifni në aspekt biologik, qëfar fiton organizmi jonë dhe truni jonë, ju e dini mirë se truri, Allah Fëgjikot ka vendos 4 hormone që nasjelin lumëturin. Ka vendos serotoninën, oksitocinën, endorfinën, apo dhe dopaminën, 4. Këto janë faktorët kryesorë që na bëjnë të lumtur. Në aspekt shkencorë dhe mjekësorë, është vërtetuar që njeri u kur buzqesh,
niveli i dopaminës, do të thonë këti hormoni që i thotë njeriut përsërit e veprimin, është në majën e arritjes së tij. Dhe ky disponim është faktori cili me automatizëm ndikon edhe me shtrirjen e dorës. Një shtrirje e dorës, mos haroni, njeriun e bën të njerëzishëm. E bën të jetë në mesin e njerëzve. Sepse në aspekt islam duhet të kuptuar diçka që është shumë esenciale. Fetaria e jon, sa jemi ne fetar, e tangon Allahun. Dhe ka të bëjmë me Allahun fuqiplot. Bota, mbarë, kudo që jemi, edhe në mesin tonë, edhe diku ku nuk na shohin dhe nuk na kanë dëgjuar, bota ka nevojë për njerëzimin tonë, njerëzillëkun tonë, ne i themi atje, në gostivar. Humanitet, jo humanitet vetëm për të ndihmuar dikë kur s'ka diçka, kur i mungon, por për t'i treguar se jam njeri në radhë të parë. Dhe ky qëndrim është komponenta kryesore. Për atë arsye, asnjëherë muslimanit nuk i është preferuar, duke respektuar misionin e pejgamberit alayhis salam, të mahnitet me vetveten. Sot e keni parasysh mënyra e shtrirjes së dorës. Njërit ja shtrin dorën, 10 herë shiqon celularin, 100 herë shiqon personin me cilën bisedon. Kjo nuk është sunet e pejgamberit alayhis salam. Ai thotë kur ta shtrish dorën s'paku 10 sekonda. 10 sekonda nëse e sheh tjetrin, Allahu thot i forcon lidhjet mes jush. I përforcon ato, edhe në aspekt biologjik. Do e shohësh, do e kuptosh botën edhe natyrën e njerit, por edhe në pikpamjen fetare ke kryer një sunet, një sebab të cilin pejgamberi alayhis salam e ka praktikuar si fetiu. Por atë arsye, unë temën time, kur ja kam dërguar astritit pas ftesës që më është bërë, kuptohet i falenderoj në këtë rast këshillin e xhamis, gjithë këta kryimamin, gjithësesi fjalimin e mrekullueshëm të zëndri Buradeddin Filip, më dhëmë, to janë pikpamje. Pre atëherë, unë mendova thashtë që, një titull që duhet vendosë është ti, Trëndafili i mëshirës që mbiju mbirërën e shkretëtirës. Ju e dinin shkretëtirët, kultivosh trëndafili është e gati se mission impossible, ta thonë, i pamundshëm. Me gjitha tërë, pejgamberi alayhis salam me vetë faktin që jetoj në atë shkretir, dhe me vetë faktin që aroma e ti sot e ndet dëgjohet, ndjehet, përjetohet në çdo një vend, në çdo një cep të botës, ai tregon se një trëndafil që arrin të mbi në botën e shkretëtirës, tregon se sa dëshiron të tjerë dhe t'ju mundësoj të shohin se ai ka dalë, t'ju mundësoj që t'a shijojnë aromën e ti, sepse ju ka rezistu kushteve klimatike të vështira. Dhe me që ka dalë në si përfaqe, kjo të regon në rëndësinë dhe peshën e ti si personalitet. Dhe jo rastësisht në temi se mesatarja është e pjesa më e mirë, kur është në pjetje edhe lëvdatat, lëvdrimet që mund t'i bëhen personalitetit Muhammedit alayhis salam. Dhe ai ka thonë, nuk dua që besimtarët të rëshqasin, kur është në pyetje ta ngritin emrin tim, aq sa e kanë bërë të krishterët me Isajin, dhe unë nuk kam ndonjë kërkesë të tillë, por ta kuptoj misionin tim, ta kuptoj funksionalitetin tim. Ju dini mirë kur erdhëm Mekasit, edhe i thanë të afërmëve të pejgamberit alayhis salam, me që qenë ka njëri i mrekullirave, a ka mundësi, i tha, këto kodrat për rreth Mekës të na i bëj me arë, me flori. Ti shëndroj, ti transformoj në flori. Pejgamberi alayhis salam tha, unë nuk kam marrë që tokën të shëndroj në ari, as kodrat në flori. Kam ardhë zemrat e juaja t'i ndryqoj. Zemrave të juaja t'ju tregoj atë faktorin e të qenurit njëri sa është e rëndësishme kjo komponentë. Dhe këtë e dëshmoj me tërë qenjen e ti. Asnjëherë nuk e humbi kontrolin, asnjë rast nuk është i shënuar kur ai ka dalë prej kontrolit të ti, ka ofendoj, të shaj, të nënçmoj, por të gjitha këto i ka përjetu. Të gjitha i përjetoj, madje nga vetë Ebu Gjehli e dini rastin kur ai e kishtë ofenduar për para Qabes dhe e kishtë shtyrë për nga merin e Sadës Ram, kur i kishtë ardhë Hamza, apo gjëgjaj i ti, edhe pse nuk e kishë pranua akoma islamin, kjo është qështje gjaku, qështje fisi.
Dhe kur kish dëgju, më parë kish shku, pa mos e pa Muhammedin alayhisalatu wasallam, kish shku i kish rënë dy shuplaka e buxhenit dhe erdhi pranë Muhammedit alayhisalatu wasallam dhe i tha kështu: "O i dërguari i Allahut, unë e mora hapun prej atij që të kam ndëshku." A, ta më falë, gabim je. Unë nuk kam marrë për të bësh pagime mes njerëzve. Qëllimi i ardhjes time në botë nuk është të marrë hak, të hakmerrem ndaj tjetrit. Qëllimi është të fali. Dhe jo rastësisht në fjalorin e tij çdo herë mund të haset: "Jam i obliguar të shkoj për vizitë atij që nuk më ka ardhur. Jam i obliguar dhe i detyruar të fali atë që ka bërë dëm dhe atë që ka bërë gabim ndaj meje." Këtu është madhështia e personalitetit, të cilin unë them se sot bota si asnjëherë më parë ka nevojë për këtë qëndrim, për këtë stoicizëm njerëzor, të cilin Allahu fuqiplot na e ka dhënë mbi supet tona obligim, dhe ne jemi të detyruar për ta bërë këtë. Dhe ne jemi reprezentuesit, përfaqësuesit e kësaj fjale dhe këtij misioni shembullor. Apo, këti trëndafilit të mëshirës, ne jemi të obliguar se cilit njeri, se cilit fmi, se cilit plak, se cilit të moshritur, t'ja ofrojmë mundësi që t'merë aromën e këndshme të këti trëndafili. Ai që njëher e ka shiju këtë aromë, asë njëher nuk është largu prej saj. Ai që njëher e ka pa këtë bukuri dhe e ka kuptu në esencë misionin që pejgamberi dhe sërësëm e ka bartë mes njerëzve, asë njëher nuk është largu prej saj. Për atë arsye tash sot që jetojmë në një botë, në një jetë në të cilën aktualizohet shumë fuqishëm, pse tash mbështetja të qëndrosh stoik, dhe ne jemi të obliguar të qëndrojmë besnik këtij misioni, kësaj pejgamberie të Muhamedit alayhisalatu wasalam, duke aprovuar dhe duke aplikuar të njëjtën në jetën e njerëzve si të tiju. Në surën Yunus, kur shkoni në shtëpi ose e keni në celularët tuaj, kapitulli Yunus, ajeti 87. Është shumë i fuqishëm kur është në pyetje qëndrimi stoik. Atje thuhet: "Wa uhajna ila Musa wa ahlihi", ne thot, i tham Musait edhe vllaut të tij profetit, i tham që të bëni shtëpi të qëndrueshme, stoike përballë ideologjisë së faraonit. Pastaj thot: "Waj'alu buyutakum qibla", shtëpitë juaja, neve na drejtohet, shëndroni në qible. Kible e qëka është orientuës. A pse shtëpia do tjetë orientuës e nuk thot gjamit? Për arsye se shtëpia është shumë më e rëndësishme si formësuese e personalitetit. Fëmijëve, gjeneratave që vinë, atje duhet të edukove. Atje duhet të njoftoj pejgamberin e tij. Atje duhet të dashuroj këtë trëndafilin e mëshirës që ka mbi rërën e shkretëtirës. Atje duhet të kuptoj misionin e tij. Të qenit orientuës, sepse sot, nëse në kohën e Musait ka pas faraon, si kur Ramzesi që kanë qenë Ramzeset, sot ka miliona versione të faraonve të rinjë, me miliona ideologji që në çdo sekund, fëmijën që e ke biologikisht tëndin dhe që është pranteje, mund të merë mendërisht ajë, mund të kontrolloj ajë. Që mos bideri të kjo, unë them se ne jemi të detyruar, jo vetëm për t'i zbukuruar gjamit, jo vetëm për të bërë që ne në vendbanimet tona kemi gjami. Shtëpit janë ato në të cilat edukohen dhe kultivohen brezat e ri të dashuruarit në misionin e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Dhe ata të cilat do i bëjnë ball çdo një lloj ideologjie faraoniste si të tillë. A sa ka kështu ideologji, nuk duhet të flas edhe nuk duhet të hyj në atë pjesë. Por, duhet të potencoj edhe diçka, me qenë se takimi jonë është i këtil. Ju e mba një mend se në kohën e Ibrahimit e Islam, që do të qëndrimi jonë të jetë besnik edhe stoik? I drejt, në kohën e Ibrahimit e Islam, kur Nemrudi, apo, vendosi ta hedhë në zjarë, ta ndëshkoj atë. Tregohet si rofin, por është shumë mësimdhënës. Thuhet që një shpend, apo, një zok, një bilbil, bante me sqepin e ti, apo, me sqepin bante uj edhe e hithte mbi atë zjarin e madh, që kishtë kapluar dhe pregatit është për ta djegur Ibrahimin, që Allahu e shkotoj me gjithë e dirë.
Dhe derisa ai shpend po bante ujë me skepin e ti, mund të para mendoni sa, apo, sa mililitra mund të baj një shpend me skep. Ibrahimi a.s. tha, kujdes të o shpend, se po digjesh plus asaj, sasia e ujit që ti e bart, nuk mjafton për ta fik zjarin e Nemrutit. A, tha më falj. Tha, unë nuk jam për këtë qështje. E imja është, tha, sot të pozicionohem me kë jam. Dhe kë e përkrahi. Ajo që më takon mua, është unë të tregoj me kë jam. Dhe kë po e përkrahi në këto momente të vështira. E imja është të bëj me dije se jam me ti, me të vërtetën absolute, dhe jam në nënshërbimin e krijuesit tim. Sot, prej nesh, nuk kërkohet ndoshta ti fikim shumë zjarre. Apo, për shembull, zjarrin e lojrave të fatit, si duket, nuk kemi atë shumë force dhe fuqi. Zjarrin e shumë, apo devijimeve, shkatrimeve, humbjes së vlerave morale, mund të dukemi të dobët. Por të dëgju të ndershëm vëllezër dhe motra, se cili prej nesh, prej këti momenti mund të vendos se ka cila anë do pozicionohemi, nga ana e zjarmeve të Nemrutëve ose faraonve, apo nga ana e shpendve të cilët të pozicionuan në anën e drejt të Ibrahimit, të Musajt, të Muhammedit, a.s. të Isajt. Të kuptuarit e këti misioni, kjo është esenca. Sepse, kur ta shpetaria jonë, edhe kuptimi i asaj pse është i rëndësishëm, e kisha për qëllim të tregoj se në kapitullin Taube, shumë mirë për mendim, atje janë radhitur ajeti kuranor, "Inna me al-mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum." Shumë kur i sqaron ajeti kuranor të çështje. Thotë, devotshmëria e njerëzve është kur përmendet emri Allahut të rënqethet trupi. Unë them janë një sfidë për njerin modern. Për këtë njeri që është i zhytët në depresion, e shenë besimtarin në gjami i fale, që i mbrollur për gjina, apo i demoralizuar, i thyrë. As pak vullnet, as pak motiv për punën, për mendo, që ndronë për para Allahut, je i zim. Pse du të rishë shumë? Kujt i shërben në të moment? Krijuesit tandë. Po ai që e ka krijuesin me vete, krejt botën e ta kjetë kundër, që ka ndryshon, as gjonë. Dhe këtën e mësmirje kemi mësuar në personalitetin e Muhammed dhe Lisa Cran. Edhe unë them, kur ka ndodhë që shqisat e mija të rënqeten, këti pa, fëmijëve ju rënqetet trupi kur shohën në një lojtar, para se të shënoj gol për ekipin e vetë, emocionohet s'ka i shumë. Kur jemi emocionu në namazin tonë? Kur e kemi harru qëndrimin në këmbë në minutat të tëra duke ditë se je për para krijuesit tonë? Për të falendruar dhe për të tërguar mirë njohjen që e ke ndaj ti. Dë njerë preferoj disa rëfime. Thuet, Behlul Dana është një këshiltar shumë i lartë i Harun al-Rashid. Në kohën e lashtë, por Behlul Dana edhe në literaturën Shqipe përmendet si person me urtësi. Erdë, Harun al-Rashid, këshiltari vetë i tha, shko në Xhamin, apo, e Bagdadit në namazin e akshamit meri kret njerëzit që e kanë falë namazin e akshamit, sjellmi në dark. Edhe kjo shkoj. Në Bagdad në Xhamin qendrore mund të ketë pas me mira njerëz. Kur u kthi Behlul Dana me katër njerëz. Edhe kalifi tha, më falë, tha, si duket s'm ke kuptu. Tha, unë të thash, se cili që e fali namazin e akshamit të marësh edhe të masjellish në dark, në oborin, në palatin e kalifit. Tha, jo, të kam kuptu drejt, tha. Ti nuk më tha se cili që është në gjami, po tha se cili që e ka falë namazin a qëmë. Tha, e që të shbon loj, tha me mu. Tha, jo, nuk bëj as pak loj. Tha, po, qka atër bënë? Tha, po si e falëm namazin a qëmë, të më dojnë të dera daljes. Edhe se cili që kalon të e pyeta, qëfar ledzoj imami pas Elhamit, pas surës Fatiha? Vetëm këto katër e dishin, tjerët s'dishin se qka ku kanë qenë. Por atë arsye të ndëruar, unë thash, misioni jonë nuk është vetëm për ta kujtu, apo në mënirë motorike, lëbizëse, për ta kuptu është i rëndësishme. Ta kuptosh Muhammedin a.s. ta jetosh atër, ti është brenda qenjes së ti.
Ta kuptosh se cilën situatë, ta kuptosh edhe momentin kur ai e qliroj Mekën dhe krejt njerëzit pritshin vendimin që ai do e merte për 13 vjetë dhe 20 vjetë pa drejtësi që ata ja këshin bo, ai tha, unë tha nuk di ndryshe, vetëm se si u tha Jusufi, tha vlezërve të ti, edhe unë tha i kam njëtët fjallë, ka lelat të tri bale kërë janë, sot tha s'ka investigim. E keni parë, ata që qlirojnë një vend, edhe me një jari hapin dosjet, kush, qka ka qenë më herët? Për nga mërë e sërësëm tha, sot ma nuk është koha e hapjes o dosjeve, sot është koha e ripërdrirjes duaj. Sot është koha e përkrahjes dhe t'ju tregoj se pa asë një kusht ju kam pranuar me status të barabart, si kur ai para 20 vjetëve që e ka pranuar islamin, të njëtën pozit e ke edhe ti. Dhe këtu është mëdhështia. Dhe jo rastësisht, Allah u fëqiplot, edhe në aspekt shkencorë për shqipni. Kaptina i infitarë, ja ju e linsanu ma agarra ke birabri ke dherim. O njëri, që të bëm ti që ta kundërshtosh zotin tanë? Ai që të krijoj, ai që të vendosin ekuilibra, ai që ti mundësoj gjitha këto mirësi edhe dhe në ti, cilat mirësi do në ti kuptosh? Të të tregojmë një, a shohim të gjithë, bëllam flasë, nëse nuk kemi në një shregullim, ose smundje, ose në një problem prej lindjes. Në të pamurit tonë, Allah u fëgjiplot të kam vendos ekuilibër, baraspesh, e kam përkryer mënyrën se si të shqipin. Për shumë, njëri nuk shesh sa shqiponja, por edhe nuk shef më pak se sa ndo një kapsh tjetër, por aqë sa ka nevoj. Unë një them dhe njerë studentëve, para mendojni si kur të këshim pa një 500 herë më shumë se sa që shohim. Ndoshtas do kishim nevoj për qku në MR, apo mërë ato incizimet e thella, ose rengen. Shkom të doktori, vetëm të shef këshu, aha, mëshkënia e zez, ose mëlqia ka problem, mëshkënit e parë dhe jefto, edhe do tjek të diagnozën, pa mos e bo filmin. Mirë po thonë, kjo do ishtë një nimet, dhëndi, mirësi e Zotit. Po para mendojni kur da e marrësh kafshatën e bukës edhe t'i shohësh ato mikroorganizma, mikrobe që ne nuk i shohëm atë që ato janë në ushqimin tonë, kjo është mirësia. Dhe kjo është ekuilibri. Dhe kjo është arsia se pse njeri nuk guxon t'i harroj këto mirësi të Allahut. Vitet e 70-ta, mjekësia prodhoi një medikalitet dialektik. E kundërshtoj fuqishëm parimet e besimit, sepse ishtë një loj pozitivizmi, një loj filozofie materialiste, vetëm ato që e shohë besoj. Këshu ishtë një përkuptim. Dhe mjekët thanë, në Kuranin tuaj, ju thanë muslimanëve, në librin tuaj, ka një ajet ku Allahu fëqiplot të ka përmendur se unë asgjë nuk kam krijuar kotë. E qka? Ata mjekët thamë, jo, ne e kemi gjetë se në trupin e njerit, të pjese e këmbës, apo, në pjesën mbi gjunjë, është një en e gjakut, një damar, një ven, që e ka emrin Safenos. Dhe këtë damar s'ka asë një farroli, asë një funksion nuk bën. Han, pin, ushqehet, rritet, zhvillohet, asë gjonë nuk krinë funksion në organizmin e njerit. Nuk shkoj 10 vjetë, 15, pas këti konstatimi të mjekve, kur filluan të bëhen bypassat, apo intervenimet kirurgjike të zemrës, bypass, jo stenda, po bypassi. Mjekët e mershin këtë enën e gjakut, safenosin, këtë damarin e vendosnin në zemrën e njërit edhe vazhdojnë të jetë edhe një 40 vjetë, 30 vjetë, mërësisht sa ka qene caktume. Unë ju them njerëzve, para mendojnë i them, a keni blejnë dhe njëherë vetur, Mercedes, Audi, ose BMW, ose dhe një loj tjetër, edhe kur të tashest ai pronari, të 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 shqip, te rota e parë në anën e gjatë, e kje një motor rezervë. A ju ka ndonë dhe njerë blejnë një këshu vetur? Allahu fëgjiplot të qitë të kamba e këmë vendos një pjesë të motorit tonë që është shumë e rëndësishme. Kur do që të lodhe të ajo, nuk punon, ambërzit, nuk funksionon, mere, zërëncoje, vazhdo. Nuk të lenë rrungë. Ki është kryu si do? Dhe pëngëmberi e lesatë të samë, tërë jetën e ti ja përkushtoj këti misioni që njerëzit ju të friget prej Zotit, ta dashuroj atë, ta doj atë.
sepse shumë mirë ka thënë Gabriela de Via, ajo zonja e ndershme, besimtare e thellë, ka thënë, o Zot, nëse ti e sheh se unë të lutem, të falem që të më vendosësh në xhenet, asnjëherë mos më trego xhenetin. Nëse unë të falem e të lutem që të më mbrosh nga zjarmi i xhenemit, në xhenemin më të thellë vendosëm. Por nëse këtë përkushtim, sinqeritet, adhurim, ibadet, salavat, nder, ndër pejgamberit e Islam, e bëj për hir të dashurisë që e kam ndaj tek ndaj teje, më mundëso afërsinë tënde. Më mundëso afërsinë dhe qëndrimin tim pranë mëshirës tënde. Për atë arsye, termi mëshirë është shumë i rëndësishëm. Dhe i vetmi që e meriton në mënyrë të plotë është pejgamberi e Islam. Edhe në bazë të ajetit që e lexuam, dietarët të xhollarët tonë të ndëruar. Dhe kjo është pikpamja e asaj se çka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i dha botës, çfarë misioni dhe çfarë shërbimi realisht i bëri. E dini çfarë qëndrimi ka pas themi ndaj fëmijëve? Asnjëherë nuk ka ndodhur ti thirr nikmit e tij ti ndaj prej të tjerëve të jep çokoladë ose ndonjë ëmbëlsirë. Më parë ka filluar prej atyre që s'kan pas mbështetje dhe përkrahje dhe pastaj i ka ofruar nikmit e tij. Kur është në pjetë që qëndrimi ndaj fëmijës, ndaj familjës, ose shumë komponente të tjera. Por, ta mundish hidhërimin si duke të është e kulminacioni i personalitetit të njerëzit. A unë këtë kulminacion jam mahnit personalisht, jam mahnit dhe jam rënqet kur e kam lexuar historinë e Bashiut. E keni dëgjuar emrin e Bashiut? Ati që, ata që e kanë pa filmin, me shtiz në luftën e Uhudit kur e godet Hamzën, që gjajnë e pejgamberit e Resulsëm. Ai është Bashiu, ai Zezaku që gjuën shtiz drejt, precis. Pas ju qiru Mekja, erdë Bashiu pranë pejgamberit e Resulsëm dhe pejgamberit e Resulsëm nuk i tha, s'ke eventi, ishtë urdhër, ai tha vetë, unë tha ju pranoj si kur Jusufi që ju tha vlezërve të ti, të falët jeni, Allahu ju ka falë të gjithve dhe ai e ka pranuar pendesën tuaj, pikë. Prej sot vazhdojnë dosje të re dhe apo ditar të ri për ju. Kur erdhë, pejgamberi sa me kuptoj Bashiun e pranoj Islamin, vetëm kishë një kërkes pejgamberi sa. Tha, inderuar, tha, mundësisht tha mus qëndro pran meje, sepse sa herë që të shohë, më kujtohet dhimbja që e kam përjetuar në bedejen e hum e Uhudit, kur e humba krahun e djaftë për krahësin më të madhë timë. Dhe thua që Bashiu e ka respektu këtë kërkes për nga nëritë e rizërësion. Pas vdekjes e për nga nëritë e rizërësion, ju e dini mirë që u paracit një profet i rejnëshëm. Dhe në atë betejën që Ebu Bekri e organizoj kundër këti profetit të rejnëshëm, thuhet që Bashiu me të njëjtën shtiz, me të cilën e kishte goditur zemrën gjoksin e Hazreti Hamzës, me të njëjtën shtiz e kishtë goditur edhe gjoksin e këti profetit të rejnëshëm. Dhe pasi e kishtë krypë të mision, kishtë shku në seqte. Dhe duke qëndruar në seqte, kishtë thonë, oj, dërguar i Allahut, a mund të vit tash pranteje? A e meritoj afërsin tënde në këtë moment? Ki është qëndrimi i njerëzve të cilët sinqerisht e përjetojnë, e kujtojnë, por në radhë të parë e kuptojnë misionin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për atë arsye, ne jemi të sigurt, askush mos po të ndryshe. Kemi miliona, miliarda arsye për ta kuptuar dhe për ta kujtuar ditën që Allahu fuqi plot na e solli pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në botë, në jetë. Dhe ja dha këtë mision, dhe ja dha këtë pejgamberi përmes të cilës ai e ndërtoi shembulltyrën. Cilën shembulltyrë? Ato që Kurani e përmendën bukur, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi idhnihi wa sirajan munira. Apo, dhe ti je një apo shëndritës, një kandil ndriçues. Ti je mëshirë për gjithë botën. Ti je simbolika e faljes, e qëndrimit të drejtë, e besnikërisë, e sinqeritetit, e moralit, e etikës dhe vlerave të cilat njerëzit me të vërtet janë të uritur. Sa ma shumë kohë që kalon, aq ma i ripërsëritur bëhet personaliteti Muhammed Pelesat Sam, qoftë përmes emrave që i përmendi Hoxha i ndëruar, qoftë përmes
simbolika dhe tjera, organizimeve tjera, me të vërtet, ajo që neve në takon dhe të ngonë është salavatim të kuptojmë se ja japëm fjallën Allahut dhe pengamberit të ti, se dhe i qëndrojmë besnik. Këti misioni, këti besimi, kësaj feje me të cilën Allahut për që plot me kapajis të gjithve. Dhe t'jemi gjithnjo falenderuës dhe mirë njohës që jemi pjesë e këti umeti. Dhe që do mund të bëjmë balë të gjitha ideologjive, apo, kushtimisht po e them, filozofive, nuk e di, mënirave të jetuarit, jashtë ati konceptit për mes të cilit për nga verit, se të sam, e ndërtoj shëmëzirën tonë. Tani, për vendimin tim, unë mendoj se nuk duhet të zgjatën më tepër, por edhe njëherë, sincerisht që falendroj nga zemra për ftesën që më është borë, kam qeni privilegjuar i nderuar, skajshëm që t'jem mesin t'uaj, të ndajmë disa momente bashkërisht, me siguri ka edhe njerës që shumë më mirë i elaborojmë këtë gjëra, por qëllimi ishte të ndërtojmë një përvojë dhe t'kemi një afërsi me ju, inshallah Allah u Gjykloti ka vlerësuar këtë meqlis, këtë tubim tonin, ai është vlerësuesi më i mirë dhe ai është njohësi krejt asaj çfarë mund të kemi ne, sepse ai Kur'an thotë, "Walaqad khalaqna l-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu." Ajeti mrekullueshëm është. Shumë inspiruese, shumë motivuese është. Njeriu të jetoj me këtë vetdije shumë e lartë është. Allahu thotë, ne e krijuam njeriun dhe ne e dim çka përshpërit bota e brendshme e tij. Shumë e thellë është, shumë e madhe.